Ndodhi ajo çka paralajmëroi pamfleti, KQZ në zbatim të kodit zgjedhor dhe ligjit për partitë politike shpërfilli kërkesën e foltores duke mos e njohur si PD dhe Asa Liberishën si kryetar, sepse vendimi i Zhukri i shkallës së parë nuk ka marrë formë të prerë e është për gjykim në apel, pa çka se Saliu me bandën e tij uzurpoi selinë e PD-s me sulm të dhunshëm më 8 janar 2022, duke e ditur që deri tani nuk është ligjërisht kryetari i PD-s dhe nuk njihet si i tillë në proceset zgjedhore. Sali Berisha po bën presion jo për të trembur kreun e KQZ-s Ilirian Celibashi, sepse këtë e ka kunat të Fatmir Mediu te krushk të Ilir Medos, por dështimin e servir, sikuri është mohuar e drejta ligjore me qëllim për të mbajtur lidhur mbështetësit dhe për t'i vërsulur në akte dhune publike, si që ditë bëj Saliu, pastaj ta paraqes shkatrimin e kaosin si irritim e revolucion popullor. Njohja e PD-s zyrtare me kryetar Lulzim Bashën dhe mosnjohja e PD-s me vulën e foltores është goditje e fort personalisht vetëm ndaj Sali Berishës, ish kryetari të shpallur nën grata, të cilin përveç shqiptarve e kanë bërë Lanet dhe SBAB, që shprej muajit maj 2021, kur u shpall familjarisht nën grata, Sali Berisha ka luftuar shumë e ka financuar miliona euro të marrë drejtimin e PD-s sepse i duhet si bunker mbrojtje dhe armë sulmi përballë drejtësisë kundër SBAB-s, por edhe si mundësi për marrje pushteti. Vetëmbrojtja i ka rënë qysh kur ndaj tij, të birit e dhëndrit. SPAK me kërkesë të SBAB-ve filloi hetimet për 3 dosje të rënda, dy masakrat me 30 viktima në Gërdec e më 21 janar dhe afera korruptive me grabitjen e truallit të ish-kompleksit Partizani. Sali Berishës, familjes së klanit të tij mediatiko-kriminali, dështoi dhe betejë anti-amerikane kundër sekretarit të Dash Anthony Blinken dhe ambasadores Yuri Kim. I shkuan për dhjam qeni miliona euro që hodhi për të njohur si kryetari i PD-s dhe për të fshir damkën në ngrata me gjyq francez, ndërsa ëndra për marrje pushteti ju shua në KQZ që është në hapin e parë me mosnjohjet foltore si PD. Përballë këtij bllokazhi ligjor, kur PD-në 12 dhjetorit 90 e ka Lulzim Basha dhe kur afati për regjistrimet e partive në zgjedhje është deri më 2 mars 2023, ish kryetarit në ngrata i kanë mbetur vetëm dy mundësi veprimi: të krijojë PD-n tjetër si Genc Polo e Tritan Shehu para 23 vitesh dhe si Topi Topalli Patozi e Rudina Hajdari pas përjashtimit nga PD ose të futet si dele në stanin e Partisë së Lirisë. Shenjat janë se Sali Berisha nuk do krijojë PD tjetër mbasi e di që humbet shansin për të kërkuar vulën e PD-s, por do rri në pritje të vendimit të apelit që flitet se do jepet pas zgjedhjeve. Por rrjedhoi në zgjedhjet e 14 majit, Sali Berisha do shërbej pa kushte si mbushës topit e Partia e Lirisë mbasi vulën dhe veton e kanë Iliri e Monika, të cilët thuhet se do t'i kërkojnë si kusht gjysmën e kandidatëve të bashkive. Që të dalë në zgjedhje me partinë e tij si kryetar, Sali Berisha duhet të durojë deri në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025, kur të jetë 82 vjeç. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.